Paraardhësit tanë na kanë lënë shumë gjëra që ne sot i trashëgojmë nga çdo sferë natyrisht. Kemi një melos të pasur popullor në aspekt muzikës, por edhe shumë çka tjetër që kemi marrë nga kaluara, qoftë shpirtërore, qoftë materiale, sepse edhe në aspekt të arkeologjisë ka gjetje të shumta ndërtohet shqiptare dhe ne duhet të mburremi me atë që jemi, me atë se kush kanë qenë paraardhësit tanë. Dhe në fakt shqiptarët mburren. Por në anën tjetër ka pasur edhe harresa të mëdha përgjatë viteve, përgjatë shekujve, mileniumeve që kanë kaluar. Ne flasim për Ilirët, i përmendim edhe Pellazgët. Megjithatë, për shumë gjëra nuk i dim se i kemi trashëguar nga Ilirët apo Pellazgët, por duhet të dalin personalitetet shquara që na tregojnë ose na kujtojnë për këto. Realisht për artin antik të Mundijes, që ishte art luftarak te Pellazgët, nuk është se dim shumë në përgjithësi. Megjithatë, kjo mosdije, kushtimisht po shprehem, do të mund ndoshta të mbulohet me faktin se mund të mësojmë, nëse s'kemi ditur, përmes një dokumentari që kanë realizuar shqiptarë amerikanët. Është fjala për dokumentarin Mundije, pra për artin e Mundjes, artin luftarak të Pellazgëve, i cili do të shfaqet premier të dielën më 7 korrik në New York. Mu për këtë, por edhe për shumë detaje të tjera, unë do të kem mundësinë që të bisedoj tani drejt për drejt me producentin dhe regjisorin e dokumentarit Mundije, por po paralajmërojnë ata që do të sjellin edhe një film artistik me përmasa botërore. Të gjitha këto i kuptojmë nga biseda me Fatmir Bardhocin, i cili është duke lëvizur, por është drejt për drejt live. Këtë na mundson teknologjia moderne, është në New York, në Manhattan, ndoshta po besoj, dhe do të flasim në vazhdim. Të ngjatjeta, Fatmir. Të ngjatjeta, përshëndetje nga New Yorku. Nga New Yorku, ju jeni në Manhattan apo keni dalë nga qendra? Në New York, vita e punës është 24 orë, nuk ka qendër punë. Pra s'ka as fundjava për ju. Në vendit që bëhet nesër të shfaqjes. Është ditë e ngarkuar, shumë se sa gjysma e ditës të shkon në trafik, kështu që është vështirë që ta gjesh një person të stacionuar në zyrë, domethënë është gjithkohë në lëvizje, kështu që edhe trafiku në New York e bën atë vetëm që kjo është dita e përditshme. Po megjithatë jeni aktiv dhe po bëni punë të mira, sepse dua ta lavdroj pak punën tuaj për dokumentarin Mundije dhe do doja që gjithë të bisedë për Mundijen ta filloj me vargjet e Nolit te poema Jepni për nënën. Thot, mbahu nënën mos ki frikë se ke djemt në Amerikë. Dhe këtë e keni dëshmuar ju shqiptarët e Amerikës. Megjithatë, tani po e them këtë në një kontekst tjetër, pra të përkujtimit të vlerave dhe të trashëgimisë tonë që nga para historia deri në ditët e sotme. Në këtë rast, për artin luftarak të paraardhësve tanë, të Pellazgëve dhe të Ilirëve. Çfarë është Mundije në këtë kontekst dhe pse nuk dim më shumë, çfarë dim për mundjen Pellazgë, për Mundijen? Përgjigjen tuaj do doja ta lidh gjithashtu me vargjet e Nolit. Gjithçka çfarë ka kaluar në të ardhmen, shqiptarët kanë marrë mësim nga ajo, nga e kaluar të them, kanë marrë mësim nga ajo dhe fatkeqësisht gjithë ajo periudhë na ndjek gjatë gjithë kohës, edhe vargjet e Nolit, por edhe të Fishtës, i kemi edhe sot aktuale. Bahu nën mos ke frikë se ke djemt në Amerikë, ndoshta nuk është eksakt vetëm për Amerikën, por është për emigrimin në përgjithësi. Mendoj që shqiptarët, emigrantët bëjnë më shumë për shtetin shqiptar, për kombën shqiptare, se sa bëjnë shqiptarët të cilët merren me këtë çështje politikën vendase brenda Shqipërisë. Dhe po thamë në një farë mënyrë ne ndjejmë më shumë se sa ata që janë atje, atë nevojën për të kontribuar për vendin, për kombën tonë. Kështu që në këtë kontekst janë gjithmonë aktuale vargjet e Nolit dhe këto përpiqemi edhe ne të bëjmë. Domethënë edhe në rastin konkret me projektin që bëjmë në lidhje me mbrojtjen e trashëgimisë shqiptare, mbrojtjen e trashëgimisë kombëtare dhe mbi të gjitha me nxjerrjen pa të identitetit ton kombëtar dhe përjardhin prej Ilirëve, prej Pellazgëve. Projekti Mundije është pjesë e këtij fenomeni. Si thash edhe më përpara, kjo do të ishte diçka e nevojshme dhe domosdoshme që të bëhen nga ata persona të cilët paguhen nga taksapaguesit shqiptarë si në Kosovë, si në Shqipëri.
por detyrimisht fatkesisht na del nevoja ne që të merrim me këtë punë, edhe pse nuk jemi eksakt të profesionit të arkeologjisë apo të historisë, por në aspektin tjetër unë kam qenë sportist gjatë gjithë jetës dhe kam mbrojtur interesat e kombit tim, kështu që edhe në këtë rast si profesionist i kësaj fushës së sportit, më takon edhe mua për të dhënë fjalën time edhe për të shfaqur të gjitha ato çfarë kam mësuar gjatë gjithë jetës time në lidhje me artët luftarake. Dhe trashëgimia e një kombi, gjithashtu edhe kombit shqiptar, nuk mund të lindë ndryshe pa u përmendur sportet luftarake, sepse janë sportet luftarake ata të cilët e kanë mundësuar ekzistencën e kombit tonë, si gjithashtu edhe kombeve të tjera. Domethënë, kombet, gjuhët, popujt, shtetet janë mbrojtur gjithmonë nëpërmjet luftrave. Dhe përderisa flasim për luftrat, atëherë luftrat kanë qenë si pjesë komplekse e gjithë sistemit luftarak edhe sportet luftarake. Domethënë nga ku rrjedh edhe Mundija. Po një pyetje se çfarë do thotë Mundija? Mundija është exactly ajo fjalë që ne e quajmë sot mundje, por gjatë sistemit komunist mundja ose sportet luftarake në përgjithësi sport luftarake të dhunshme nuk kanë qenë lejuar. Dhe më përpara gjithmonë ka qenë vujtjet e popullit shqiptar dhe ta them ajo varfëria e cila nuk e ka pasur mundësinë apo luksin që të merresh me sport. Ndërsa ajo çfarë është zhdukur në këtë pjesë është kjo dija e mundjes kundërshtarit. Domethënë ne i themi mundje sepse nuk e përmendim ato shkronjën D si di, por kur flasim për sportet luftarake, sidomos të sporteve të cilat kanë lindur para historike, domethënë para lojrave olimpike, të gjitha sportet në brendësinë e saj kanë pas dijen, shkencën e sportit. Dhe e vetmi sport që i ka rezistuar kohës, e vetmi fjalë është fjala mundje, e cila nuk përkthehet në asnjë lloj gjuhë tjetër, sepse bëhet fjalë për mundjen e kundërshtarit. Dhe fjala mund me fjalën mundje nuk ka lidhje, dhe mundja është tjetër dhe mundja e kundërshtarit është tjetër. Siç e kanë dijen dhe shkencën e sportit të gjitha artet luftarake, ashtu edhe ka edhe sporti i mundijes apo i mundjes së sotshme. Domethënë, dija është shkenca dhe është ana filozofike e një sporti, siç është do, siç është në gjitha sportet, karate do, judo etj. Ne kemi dijen në Shqipëri. Qartë. Zoti Bardoci, ju për të realizuar të dokumentar keni pas mundësi të merrni prononcime të profesionistëve, arkeolog, sportist, fakte historike, arkeologjike, qoftë nga sporti antik Pellazgo, Mundije dhe gjithsesi që mund të jepni edhe këto përshtypje. Por ne kemi në shumë rajone malore, sidomos të Kosovës, por edhe në trevat tjera shqiptare, edhe sot lojrat tradicionale të mundjes. A janë këto ardhje, ruajtje të populli në format ndryshme që nga antika? Sigurisht, ky nuk është një dokumentar thjesht për të paraqitur filmin që ne po bëjmë, por ky është një studim shkencor i cili ka zgjatur mbi 5 vite studim në lidhje për të arritur në këtë stad që jemi sot, dhe për këtë po realizojmë edhe filmin artistik. Por për ta mbështetur nga ana shkencore me fakte historike dhe arkeologjike, kemi thirrur në ndihmë profesionistë të gjitha fushave, domethënë të tyre, siç janë, u them, historian nga Kosova, kemi profesor Arben Arifin, nga Shqipëria zotin Meritan Ceka, e disa të tjerë, të cilët janë shprehur për gjetjet arkeologjike, por fatkeqësi është për kombin tonë që të gjitha këta gjetje arkeologjike, siç dëshmohet edhe në dokumentarin që ne kemi realizuar me fakte, shumë nga këta objekte historike arkeologjike janë shitur, janë kontrabanduar. Dhe rrjedhimisht edhe historia jonë është kontrabanduar. Domethënë me ato objekte të gjetura në Shqipëri apo në Kosovë, sot mburren shtete jo ekzistente në atë kohë, të cilat nuk kanë as fakte historike për ekzistencën e tyre dhe të cilat vetë ata i dëshmojnë se nuk kanë ekzistuar dhe ndërkohë përdosin historinë tonë mijëra vjeçare para lojrave olimpike. Domethënë gjithçka lidhet me ekzistencën e Pellazgëve, Ilirëve, pjesëmarrjen e tyre në lojrat olimpike, fakte arkeologjike të cilat ne duhet t'i qesim në pa dhe me një farë mënyre të kërkojmë ndryshimin e historisë botërore për sa i përket rrjedhës së ngjarjeve nga Pellazgjia, Iliria deri tek shqiptarët e sotshëm.
E pse nuk ka ndodhur kjo deri më sot? Pse nuk ka ndalë në pak këto deri më sot? Se dua të marr mendimin tuaj natyrisht se edhe nga takimet dhe bisedat me gjithë këto personalitete mund na thuani diçka. A duhet ne të angazhohemi më tepër në ditët e sotme, a duhet të bëjnë shtetet më tepër për të dëshmuar dhe vënë pa të kaluar dhe trashëgimin ton nga antika deri më sot? Çfarë duhet bërë? Apo ndoshta duhet pritur projekte të tilla sikurse ky juaj për të treguar diçka në këtë aspekt? Ajo që mendoj unë dhe për çfarë vuan Shqipëria, paktën Shqipëria sot për sot, sepse Kosova akoma nuk është në atë, nuk e ka kapur ky virus i keq apo kjo sëmundje, është investimi në elementet anti-shqiptar brenda historisë, arkeologjisë apo institutit të Akademisë të Shkencave, të cilët në thelbin e tyre nuk kanë nxjerrjen e historisë, por kanë dëmtimin e saj dhe mbulimin e historisë shqiptare apo ndryshimin e historisë shqiptare. Këtë e them me plot gojen duke parë faktet, duke parë Akademinë e Shkencave sot, persona të cilët drejtojnë Akademinë e Shkencave, të cilët kanë një background antikombëtar, persona të cilët janë në krye të arkeologjisë shqiptare, me faktet e tyre ata dëshmojnë se janë kundër interesave shqiptare dhe është shumë e thjeshtë të shikojsh, mjafton të shikojsh gjendjen e Akademisë së Shkencave dhe të Institutit të Arkeologjisë, të shikojsh se një popull 10 mijëra vjeçar në çfarë standardi është dhe çfarë pasurie arkeologjike ka sot me një muze i cili nuk është më shumë se sa një apartament. Domethënë Evropa mburret për trashëgiminë shqiptare, për kulturën shqiptare, ne kemi vetëm një apartament për të dëshmuar të gjithë ato periudhë mijëra vjeçare historike me të cilët Evropa krenohet me ne. Kështu që mjafton kaq të kuptosh se sa dashakeqës është politika shqiptare ndaj interesave shqiptare, ndaj zhvillimit të arkeologjisë dhe nxjerrjes në pak të asaj të vërtetë të cilët janë mohuar shqiptarëve. Ju për të realizuar dokumentarin Mundije treguat që keni shpenzuar rreth 5 vjet kohë dhe natyrisht për të punuar për 5 vjet dhe për të pasur edhe lëvizje nga Amerika këtu në Ballkan dhe prapa ka një kosto mjaft të lartë. Kush e ka mbuluar shpenzimet e realizimit të dokumentarit Mundije? Dhe më pas, do ta shfaqni në rrjetet e teknologjisë së sotme në YouTube për shembull? U keq kuptuam në atë fazë, nuk thash që po punojmë për realizimin e dokumentarit që 5 vite. Jo, dokumentari ka 5-6 muaj që ka filluar rrjedhën e saj, por thashë është një studim 5 vjeçar, jemi në lidhje me shtjellimin e historisë së Mundijes dhe hapjen e projektit, domethënë për të realizuar atë çfarë unë kam në mend, dhe nuk është realizimi i projektit është shumë më i madh se sa dokumentari. Dokumentari është një pjesë e saj, filmi artistik është një pjesë e saj. Po, të flasim më pas për filmat dhe projektet të tjera që lidhen me të. Por ajo çfarë është në kryesore në projektin gjithëpërfshirës, tash nuk është dokumentari, është shumë më shumë se sa kjo. Domethënë është që të tregojmë botës se shqiptarët janë paraardhësit, pasardhësit e Ilirëve dhe Pellazgëve dhe janë ata që kanë hedhur bazat e qytetërimit evropian. Kjo është qëllimi jonë, domethënë dhe mbi gjitha të krijojmë një sport i cili do jetë një sport eksport për siç e kanë sportet e tjera, karate apo taekwondo në gjithë botën. Qartë, i kthehemi edhe një herë dokumentarit, i cili flet edhe për Trojën, për Dardanët, por edhe për treva të tjera shqiptare, qofshin të banuara me shqiptare apo jo, si për shembull për Çamerin. Si trajton këto regione, në ç'më mënyrë i trajton dhe si flitet për temat në përgjithësi? Atëherë, dokumentari në një aspekt është një dokumentar i cili flet për filmin artistik. Është një kompleks i tillë, domethënë nëpërmjet filmit ne shfaqim shumë ngjarje të cilat kanë ndodhur në Shqipëri dhe duhet të identifikohen, t'i tregojmë botës se kush janë shqiptarë. Në dokumentar janë personazhe të cilët e kanë përjetuar, janë pjesë nga dokumentar nga studimet të shkencëtarëve të ndryshëm, të cilët ne edhe i kundërshtojmë duke i sjellur fakte historike. Dhe në dokumentar janë edhe pjesë të filmit të cilët flasin për tragjedinë e Çamerisë, një tragjedi e cila vazhdon edhe sot përderisa ata persona të cilët janë shpëngulur nga një ethnic cleansing nuk janë kthyer dhe pronët e tyre mbahen peng nga grekët. Kështu që pjesë e kësaj, një pjesë tjetër e kësaj është edhe fenomeni i gjenocidit apo ethnic cleansing nga
lufta e dytë botërore, nga periudha e Holokaustit, ku shumë popull nga popullsia hebreje u larguan nga Gjermania apo nga viset e tjera dhe gjetën strehë në Shqipëri. Me këtë ne nxjerrim në pa atë besën e shqiptarit, ndjenjat e veçanta të cilat janë unike në botë, ndihmën që i ka dhënë populli shqiptar hebrejve duke rrezikuar edhe fëmijët e tyre për të shpëtuar ata. Është një ngjarje e cila trajtohet në film. Dhe kjo e bën atë shumë dimensional, si edhe filmin e bën një për artistike me përmasa botërore. Çfarë tjetër është një thelb shumë i rëndësishëm në këtë aspekt është që sporti mundijes nxirret në plan të parë si sport antik, i cili konkuron me sporte të tjera të cilat janë shumë të përparuara sot dhe fiton mbi të gjitha, duke nxjerrë në pak të sport antik. Kjo mendoj që është një vlerë e shtuar e këtij filmi, i cili konkuron në përmasa botërore. Dhe pjesë të kësaj, duke ngjarja e tillë ndodh pasi vajza e cila është protagoniste në film është nga Çamëria dhe lidhet me djalin i cili nga Shqipëria, përfshihet edhe Kosova sepse në kohën e komunizmit larg Kosovës e cila ishte pjesë e Jugosllavisë. Domethënë me një farë mënyre është trajtimi i jetës së një shqiptari nga mërgimi, lidhja me ardhët luftarake deri kthimi i tij në Shqipëri, kur e gjen Shqipërinë në një vend me një standard tjetër të lartë, me një standard pothuajse të njëjtë me standardet evropiane dhe shtetet e zhvilluara, për të thithur edhe turizmin për t'i treguar botës se nuk është më Shqipëria e bujtur komuniste, por është një vend demokratik, një vend industrializuar. Dhe këto kërkojmë ta bëjmë një projekt të gjitha në një vend ku të nxjerrim një vepër me një vend pro-shqiptare në gjitha aspektet. Cila do t'jetë ajo që do të bënin vazhdim për filmin, meqense po paralajmëroni një film të përmasave botërore, kush do t'jenë aktorët, do t'jenë shqiptarë, do t'jenë të huaj, dhe ku do të xhirohet filmi, cilat hapësira do t'jenë shesh xhirim i filmit? Tani në fund të korrikut, në fillim të gushtit, janë sekuenca të parashikuara të cilat do zhvillohen në Shqipëri, në Kukës, ku pjesë e saj është tradita e festimit të malit të Gjalicës, ku festohen me lojra popullore në majën më të madhe të veriut. Aty do kemi xhirimet tona, do kemi xhirime në Kosovë, po në këtë kohë. Dhe pastaj vazhdojnë xhirimet në Tajland, ku konkurohet me sportin e Mundijes në një atmosferë tjetër, domethënë mes profesionistësh. Dhe pastaj do jenë xhirime në Gjermani, ku përfshihet një tjetër personazhi më kryesor në sportet luftarake, që është një mjeshtër koreano-jugor, më famous në botë. Dhe pastaj vazhdojmë me xhirimet në New York, kështu që është gjithë viti i ngjeshur me xhirimet e këtij filmi dhe uroj që në vitin që vjen të kemi edhe premierën përfundimtare të tij. E uroj këtë gjë dhe uroj që të flasim pas premierës filmit për sukseset. Por sa është buxheti? Sa është buxheti i filmit që të planifikuar? Edhe për aktorët, po. Okej, të jap përgjigje të paktën për aktorët. Për sa i përket skenave në Shqipëri, janë zgjedhur aktorët të cilët besoj janë më profesionistët, pa dashur të anashkaloj shumë aktorë të tjerë profesionistë, por për sa i përket këtyre temave që ne trajtojmë, kemi zgjedhur më profesionistët. Dhe do përmendja të nderuarit Cevat Limani, Runa Shtllaku, në rolin e femrës janë kontaktuar dhe akoma nuk kemi filluar xhirimet, por do jetë Enver Petrovci nga Kosova dhe planifikuar gjithashtu edhe Olta Gixhari nga Shqipëria dhe shumë personalitete të tjera të cilat nuk janë akoma në rolet që janë zhvilluar. Më kryesore prapë tjetër në fushën e sportit është parashikuar Azem Maksudaj, i cili është kampion bote në kickthai boxing. Dhe do jetë një film ose staz, domethënë përderisa kemi në mesin tonë aktorët më profesionistë, dhe i tillë do dalë edhe filmi. Dhe kjo jo vetëm fal kësaj, por kemi edhe grupin e xhirimit të cilin ne kemi angazhuar nga Kosova, kemi edhe pjesë të stafit të cilët janë nga Kosova dhe mos gaboj, njëri është edhe nga televizioni juaj RTV21, editorin e videove, dhe gjithashtu edhe editorin e fotomontazhit, që është një staf
tamam shqiptar, ashtu si që tuam në United States of Albania, kemi United States of Albania in United States of America. Dhe duan apo s'duan shtetet, kufit tanë ne I kemi hequr brenda zemrave tona. Pastaj kufit shtetëror le të ngelin aty për të vjedhur sloganat, por shpirtin e shqiptarit nuk e vjedh dot as politika dhe as kusht tjetër. Natyrisht për këto do të flasim kur të vije koha, por do doja që të vëmë në pa edhe një herë ngjarjen që keni nesër në New York, premiera dokumentarit Mundije. Çfarë tjetër do të ketë në këtë ngjarje dhe kush janë ftuar? Do të jenë vetëm shqiptarët në mesin atyre që do të shohin Mundijen, apo do të ketë edhe amerikanë apo të tjerë të huaj që jetojnë në New York? Po, aktiviteti I nesërm është diçka e veçantë, sepse me këtë dokumentar ne synojmë ndryshimin e historisë botërore. Dhe secili nga ne duhet të inkuadrohet dhe të kontribuojë në këtë. Fatkeqësisht ne nuk kemi studiues të cilët paguhen me taksat tona dhe nuk e bëjmë këtë gjë, por duhet ta bëjmë ne. Dhe kjo është vlerësuar nga personalitete shumë të larta në Amerikë, të cilët na nderojnë nesër me pjesëmarrjen e tyre. Por ajo çfarë është më e rëndësishme do përmendja disa personalitete, siç është ish kongresmeni shqiptar italian në Amerikë Joe Guardi, që do marrë pjesë nesër, me gruan e tij e cila është edhe përfaqësuese e komunitetit hebrej për Ballkanin në Departamentin e Shtetit. Dhe kemi councilman, siç është Mark Zona, I cili është një ndër shqiptarët më të suksesshëm politik në New York. Do kemi përfaqësues nga ambasada e Shqipërisë dhe e Kosovës, të cilët e kanë konfirmuar pjesëmarrjen, dhe shumë personalitete të tjera, biznesmen shqiptar, të cilët vijnë dhe ndoshta për të kontribuar edhe në vazhdimsinë e filmit. Kemi personalitete nga komuniteti Jewish I hebrejve në New York, të cilët e shikojnë me interes përmendjen edhe atë mbrojtjen e hebrejve që I kanë bërë shqiptarët në luftën e dytë botërore. Që edhe janë komuniteti të cili janë pro-shqiptar dhe I kemi disa ngjarje të ngjashme me njëri tjetrin dhe jemi dy popull të vujtur të cilët kanë vujtur nga shfarosja, siç kemi vujtur edhe ne. Unë ju uroj suksese në ngjarjen e nesërme dhe natyrisht gjitha personalitetet së bashku të shohin një vepër artistike që I kushtohet një sport I luftarak të trashëguar nga kaluara, bukur shumë të harruar, por një gjë është e mirë po kështu jashtë filmit, jashtë dokumentarit, por në lidhje me mundjen, e më mirë të them me Mundijen. Ju keni themeluar Federatën Mundije për botën, por do të shtriheni si federat dhe do të krijoni sportistët e Mundijes edhe në trojet shqiptare, këtu në Ballkan, nga ku buroi vetë ky sport luftarak? Patjetër, kjo është programe si stash më përpara, domethënë filmi është vetëm një pjesë apo dokumentar, vetëm një pjesë e këtij projekti. Projekti më I madh është me përmasa të larta ndërkombëtare, me interes shumë të jashtëzakonshëm për shtetet shqiptare. Ku thash sporti duhet të jetë pjesë eksporti e politikës që duhet ndjekë shteti. Në lidhje me sportin direkt, po ne kemi krijuar Federatën Botërore në New York të sportit të Mundijes dhe po shtrim organizata në çdo shtet të botës ku do ketë federatat përkatëse të shteteve të ndryshme. Në Kosovë kam qenë më përpara ku kam mbajtur seminar në Akademinë e Policisë të Kosovës, ku jam mirëpritur jashtëzakonisht shumë, dhe me një qëllim e cila ka të bëjë me përfaqësimin e shteteve shqiptare të institucioneve të sigurisë shqiptare me një sport tradicional të atij vendi, siç e kanë shtetet e tjera ku në organet e sigurisë përfshin sportet e tyre nacionale. Dhe të njëjtën gjë duhet ta bëjmë edhe në Shqipëri. Në Kosovë kam qenë jashtëzakonisht shumë I mirëpritur dhe kërkoj që ta vazhdoj këtë eksperiencë dhe këtë bashkëpunim me policinë e Kosovës. Njëkohësisht jemi duke kërkuar personin kryesor I cili do ta udhëheqë Federatën e Kosovës. Akoma nuk e kemi vendosur personin I cili do ta marrë të drejtimin e federatës. Në Shqipëri është krijuar Federata Shqiptare e Mundijes, por vazhdojmë njëkohësisht për të bërë të njëjtën gjë edhe në shtetet të ndryshme të botës. Për sa I përket kësaj, besoj që jemi në një rrugë të mbarë pasi ekzistojnë të gjitha mundësitë në lidhje me krijimin e një
infrastrukture në lidhje me sportin e Mundijes, pasi ekzistojnë trajnerët, ekzistojnë palestrat, ekzistojnë njerëzit, dhe mbi të gjitha ekziston karakteri i shqiptarit për sportet luftarake. Dhe këtë e kemi treguar më së miri në të gjitha sportet luftarake, kemi në të gjitha sportet si karate, kickboxing, judo, kampion kombëtar, kampion europian, botëror, deri në kampion të lojrave olimpike, ku po i tregojmë botës se nuk është rasti që ne të dalim kampion në këto sporte, pasi ajo është në gjenin e shqiptarit, në gjakun e shqiptarit dhe mbi gjitha ka qenë një traditë olimpike mijëra vjeçare. Natyrisht që po. Dhe kur të themelohet federata edhe në Kosovë, e kam një dilemë, po e them pak me shaka, do të quhet sport i ri apo sport i vjetër që tani u themelua federata? Jo, nuk është ashtu, po të shikosh edhe po jepni në ekran edhe pjesë nga sporti tradicional i Mundjes, që fatkeqësisht shqiptarët edhe mbas okupimit turk mbi 500 vjeçar, akoma vazhdojmë ta quajmë me terma turke. Ajo nuk është një sport siç e quajmë rëndomt edhe në anën e Kosovës, po edhe në anën e Shqipërisë, Pelivanët në turqisht është fjalë turke dhe në shqip do të thotë mundës. Kjo që është fjalë shqipe pse do ta përdorim në turqisht. Kjo që ajo që bëjmë ne atje nuk është gjë tjetër përveç se mundje. Po të shikojmë karakteristikat e lojrave popullore që i bëjmë në Rugova apo në anët e Shqipërisë, ajo nuk është një sport që i përshtatet mundjes olimpike, por është një sport me karakteristika të cilat i përshtaten vetëm sporteve antike që kanë qenë para lojrave olimpike, ku lejohen pjesë të ndryshme, kapje, goditje nga këmbët etj. Kështu që ne kemi traditën, ne kemi edhe palestrat të cilat janë për mundje, ne kemi gjithçka infrastrukturë e cila do të shërbejë edhe zhvillimit të sportit të Mundijes. Ajo çfarë na duhet është mbështetja e shtetit për t'i hapur rrugë këtij fenomeni të një sporti i cili nuk është sport i ri, është sport i vjetër, edhe pse një federatë mund të jetë e mirë organizuar apo e organizuar ishtas. Kjo nuk do të thotë që ky është sport i ri. Natyrisht që po. Unë falenderoj që i ndave minutat për ne, ndërkohë që je duke vozitur në New York, në qytetin më të ngarkuar me vetura. Okej, ju falenderoj edhe ju që na dhat mundësinë edhe të shprehim ato pak gjëra që mundëm t'i shprehim për kaq minuta për publikun shqiptar, për teleshikuesit tuaj. Ky që mendoj që për më tepër shqiptarët duhet të marrin pjesë në aktivitetin që organizojmë nesër, i cili do të shtrihet edhe në disa vende tjera për të informuar publikun dhe mbi gjitha emigrantët shqiptar për ekzistencën e këtij sporti dhe mbi gjitha për trashëgiminë që ne kemi nga Pellazgët dhe Ilirët, dhe jo trashëgimi të vjedhur, por është kjo trashëgimi të cilën bota nuk ka mundur të na e vjedhë. Është kjo trashëgimia e lënë në karakterin e shqiptarit nëpërmjet sporteve olimpike të asaj kohe. Shumë faleminderit për gjitha këto fjalë dhe natyrisht edhe për informacionet që besoj shumë njerëz kanë marrë përmes kësaj bisede. Shumë suksese në ngjarjen e nesërme. Ju falenderoj nderuar. Respekte. Miqdashur, faleminderit shumë Fatmir. Miqdashur, folëm me producentin dhe regjisorin e dokumentarit Mundije që shfaqet nesër në New York. Ishte zoti Fatmir Bardoci që na i dha gjitha këto detaje. Natyrisht Mundija Arti Luftarak i Pellazgo i Ilirëve i trashëguar deri në ditët e sotme ndonë se shumë elementet të saj janë humbur, janë harruar për gjatë kalimit të shekujve dhe të mileniumeve, gjithsesi që ato kanë mbetur dhe shqiptarët janë më të mirët në këtë sport, të cilin e kanë trashëguar. Biseduam edhe për planet për gjirimin e një filmi artistik, sikur se tha zoti Bartoci, me përmasa botërore, i cili do të realizohet edhe në Kosovën, Shqipëri, sikurse në New York dhe në vendet të tjera të botës, po kështu u përmend edhe themelimi i federatës botërore të Mundijes, të këtij sporti luftarak, i cili pritet të hapë edhe federatat e veta në Shqipëri dhe në Kosovë. Një federata të reja, të thoja, sikurse e tham pak me humor, por të një sporti të vjetër, mira vjeçar të shqiptarëve dhe të paraardhësve të tyre. Unë ju ftoj që të vazhdojni të jeni edhe më tej me këtë magazin televizive, do të kemi mundësi që t'i falenderojmë miqtë anafaristë të cilët e bëjnë të mundur realizimin e këtij emisioni. Por ju vazhdojni të jeni me ne, ka mjaft rrëfime të tjera të cilat janë bërë gati për ditën e sotme.